do iki ti kryetari i parlamentit se Ilir Meta iku. Jo, i thash. Jo, jam nisur për t'ikur dhe jam në opozitë fevzi. Ilir Meta është atje, u bë ishte kryetar parlamenti, mbeti kryetar parlamenti, u bë president, Lulzim Basha nga çadra u fut qeveri, un kam ikur. Pse kam ikur? Jo, pse kam ikur, e di? Për parim. Vetëm për parim. Sepse nuk mund bashkëtoja dhe doja të jepja mundësi shqiptarëve të votonin ndryshe. Pra i kërkova një vot morale dhe kjo është fuqia e Librës. I kërkoj 25 qershor një vot morale, cilën Sali Berisha se merdot, Edi Rama se merdot, Blush, Ilir Meta se merdot dhe Çakarata Mbrapa se mund ta marrin. Vot morale 25 qershor për Librën. Më that që Basha nuk ju ka kontaktuar thjesht një urim.